Mirëmrama, mirëmrama, qysh jeni krejt, a jeni mirë, Që? si kena hi në këtë marsin e bukur, në marsin e kuq, historik, e me lule, e me tëna të mirat. Na jemi qysh jeni, a jeni mirë? Jemi jeni mirë? Shumë të të zi vetëm, na di me të Po pak më përshtat, që ashtu kishë si do ngjyra të mira, historike, Mi u bo për hajr 7 marsin, e epopejën e 8 marsin e kejtë Tëna rënë të që shto. rënë, Tëna tëna të të rënë rënë. që zhvinë, po pra. Bile bash që ky marsi është qaq diqysh i punshëm. Po, A din, pra. diqysh ka punë shumë. Edhe, edhe kështu kur ki shpi, për shembull, dush mu çu e me bo punë, se tash o pranvera, e duhet atë pastrimi i pranverës që vjet në mars është. Po, pej Gjitha e marsit ki me po që fillu. në mars ki lavëm të punu. Po, pej marsit me fillu që marë pranvera mirë. Edhe? Po, pra. Që edhe na u qumë që ashtu të me fshi, shupën me burrin që aty, fshi e fshi, e tanë kohën, unë e veç me ta ngre brekë se mbishet. Fshi e ngre, fshi e ngre, fshi, dikur u nala, thash, ue, unë e kërkna do psu. Tha, jo, tha, nuk e do psu, jo. Po? Mu ka duk, tha, lastiki, tha, për maskë. Po, ashtu që dihet që je tu e majt. Fort të të trosh. Më më le. Po, më le. Qysh, ha? Qysh? Që? Po, veç ngënë e qarë dihet e kjo monë. Në saba, një kafe. Në drekë, një sallat, në darkë, një mull. Në dytë natës, bukë, sallam, kaçkavall, majonez, çokollatë, çipsa, e të tjera, e të tjera. Tjera. Qa? Ndodh që të me ditë, dita e 7 është sot, që unë mas orës 6 nuk ha kur gjë. Edhe rezultati po shihet, që, Jo, po. Çka? që po shihet. Më ka hup buzëqeshja krejt edhe vullneti për jetë. Po. E ju që shini? Valla kur që, se po më dhem diçka bo. Po të dhem barki, s'ki hongër buka, s'kur gjë, shpëraz të ki, normal që dhem. A, po tash pe di unë pse po dhem ka dhe ty kryt? Si? Nime? Po de? Pas ke zbraz. Shpëraz. Pra shkryt, a? Po. Po, zotin. Pa hajt kallzëm, a të ka blen ai sen burri për 8 mars? Jo, po nga. Ha, Me bo me ble burri, unaz. po? Dije që je e dashura e ti. Normal. Me të ble lule, Po? je e vdekura e ti. Oh. Mos me të ble kur gjo, je gruja e ti. A ma din që thojnë? Thojnë, gruja është si vena. Sa ma e vjetër, qaq ma e mirë. Po. Ama po harrojnë diçka që sa ma e vjetër, qaq ma shumë për podrum. Jo mirë e ki, valla ja bona këti temit. Zamër, bën qka dush. Po. Kishe adin me mu, kështu. Po, Veç kur të më ka marrë, e të më ka lidhë për kreveti, rap, ue, e të ka marrë lopsin, e të mi ka vizatu vjetla qysh duhet. unë e pi thëm këti temit tash, zemër tash, pse more bash mu për gru? Po, Tha, po, a di qysh, tha, e veta, tha, gjyshin, ja bona, gjysha ma mirë me pas grun e holl, atë trash. po, E gjyshi i tina i shkon peshkatar. po, E i ka thonë ngoti gjyshin, ma mirë o me notu në përval se mu vro në përgur. ma mirë, valla, a unë i këti temit. Ah, U këthy edhe pi tham, ku ke bre? Po, Tha në shtëpi publike. po, na shtat ka ngut, a? Kishe po më gucë mua, din, kishe po më zae bat. Po, Kën e gjeti mua. ty de që ata po më çudit? E t'ja fës. Po ti majmuni i dreqit, po pse s'kallzojshe që dishe me pagu? Ja, po, të mirë. Ajo ku ishi kja jam me burrit vet, ndime i ka lyp pare që ka lind. Pse? Qashtu mirë i ka lyp pare që ti pare që ti kom bo fëmin. E qysh ashtu? Ata jetojnë aty në katun, se kështë i ke katunit. Po. E një me pja unolin strujën, non stop, apo dhe Po. rrymën, pja unolin e kjo shtatzone e të kapin dhimt. Ter, pa rrymë, dhimt, kur t'ja nis kjo me lind ata mojle t'i marrin do bateria ta vytën, dhe minimu e tu e këqyr aty, hop e bën një fmi. Hop, tër dytin. Hop! Tretin, veç kur ka bërtit burri vet. O, nalni bateria, tha se n'dritë po shkojnë, bre. A e kojshikja jeme? E mas tre muje bën fëmin. Mas tre mujve. Mas tre muje, Po? edhe burri dyqysh i dyshushëm. Po? Qysh bre? Qysh? Thotë, a je martu që tre mujën e? Thotë po. E ti a je martu që tre muj? Thotë po. A jem që tre muj tu e majtë në bark? Thotë po. E tri herë tri a bujnë onë? Po. Qa po dojnë? Interesant, pse nonat tona gjithmonë na kanë thonë, për shembull, ty të ka pru lejleki, kur nuk ka thonë, të ka pru papagalli, për shembull, bash më interesant me di. A di pse? Ah. Se papagalli ka zënë të vërtetën kësha baba. E kam një farë dosti, një farë Mark Twaini. Ai thot, nëse gjithmonë e thua të vërtetën, asnjëherë nuk ke nevojë të mbash në mend. Natën e mirë. Kur t'ja nis kjo me lind ata moj, le t'i marrin do bateria ata vitën, dhe minimu e tu e këqyr aty, hop e bën një fmi. Hop të dytin. Hop tretin. Veç kur ka bërtit burri vet. O, nalni bateria, tha se n'dritë po shkojnë, bre. A e kojshikja jeme? Ah, E mas tre muje bën fëmin. Mas tre mujve. Mas tre muje, Po? edhe burri dyqysh i dyshushëm. Po? Qysh bre? Qysh? Thotë, a je martu që tre mujën e? Thotë po. E ti a je martu që tre muj? Thotë po. A jem që tre muj tu e majtë në bark? Thotë po. E tri herë tri a bujnë onë? Po. Qa po dojnë? Interesant, pse nonat tona gjithmonë na kanë thonë, për shembull, ty të ka pru lejleki, kur nuk ka thonë, të ka pru papagalli, për shembull, bash më interesant me di. A di pse? Ah. Se papagalli ka zënë të vërtetën kësha baba. E kam një farë dosti, një farë Mark Twaini. Ai thot, nëse gjithmonë e thua të vërtetën, asnjëherë nuk ke nevojë të mbash në mend. Natën e mirë.